Vaji i ullirit përmban proporcion të lartë të yndyrnave të pangopura. Do të tregojmë se si vajrat shëndrojnë në yndyrë të ngurtë. E hedhin nën yndyrën në proces nevojitet katalizator që mund të jetë nikli, platina ose paladi. Ne do të përdorim niklin. E lëshëm gazin e hidrogenit në vajin e ullirit në prezencë të katalizatorit të niklit. Gradualisht, vaji e ndryshon strukturën e tij dhe pas ftojes shëndrojt në yndyrë të ngopur në gjendje të ngurtë.